A i kanë respektu musafirët rregullat e dasmës tonë? Rregulla numër 1 ka qenë. Edhe kjo rregull o kon pak a shumë e respektueshme. E respektume. Do të thonë e kanë respektu. Okay, Globalisht. Mujna me thonë globalisht o kon e respektume. Rregulla number 2 o kon Okej, kjo rregull që keni parë nuk është respektu hiç. Hiç, as pak. Do me thonë, Zero. ka pas plot fëmi, amo fëmija janë kënaqur n'darsëm edhe qaja është më e rëndësishme. Rregulla numër 3. Kjo është rregulla që është respektu mas shumë. Mas shumë dhe faleminderit dasmurve tonë që na i kanë bë atmosferën flok, jena kënaq. Faleminderit shumë krejt, krejt na kënaq bashk, jena mundu me pas mu kon dasma edhe për rini, edhe për personat ma në moshë, do me thonë që mu kënaq krejt, edhe krejt janë kënaq edhe faleminderit shumë për krejt, për krejtve. Thank you. Rregulla numër 4 u kon, Çka ka shku mirë? Gjithçka i na kënaq, këna bo foto shumë të mira, do të m'ja qu tash krejtve fotot atyre që a disa punën e kam. Krejtve dasmorët m'ja qu Krejtve fotot. m'ja qu. Okej, së shpejti keni mi marr fotot, pritni pak. Halo tupanin në tru e kam. Lena pak pushojna, tani ja dërgojna krejtve. Rregulla numër 5. Është gjysë respektu. Gjys. Amo mas të s'kena po kur gjo është okej. Ama si s'ka pas probleme, okej, edhe Në momentin që jeni kënaq, qaja ka me rëndësi. Qa keni bon tavolina është qashtu. Puna juja. mirë. Nëse jeni kënaq, okej. Kryesorja, s'ka pas problem, gjithçka ka shku mirë, okej. Okej. Globalisht dasma ka shku në ekstra mirë, na jena kënaq. Krejt jena kënaq edhe qaja ka më shumë të rëndësi. Qajo kon kryesorja, faleminderit krejtve juve që jeni kon prezent. Edhe faleminderit krejtve juve që na keni bërë repost, që na keni uru, se nuk e kena pasur rastin me u falenderu asnjëherë. Kështu që këta shpesh shfrytëzojna rastin, faleminderit krejtve për krejt urimet, komentet, storyt, krejt, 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 krejt. Faleminderit shumë, ju dojna shumë. Edhe gëzuar me një Gëzuar. Go Plus.